Përfundon më në fund pas gati 2 vite gjysmë saga zgjedhjeve lokale të qershorit të vitit 2019. Gjykata kushtetuese tashmë ka vendosur duke rrëzuar kërkesat që kërkonin jo kushtetueshmëri të zgjedhjeve. Kërkesa këto të bëra nga Voltana Ademi, si kryetare shoqatës së bashkive dhe të mbështetura fuqimisht nga presidenti Ilir Meta dhe partitë opozitare. Pas opinionit final të Komisionit të Venecias për zgjedhjet lokale të 30 qershorit të vitit 2019, Gjykata kushtetuese u mblodh më 2 nëntor në seancën e ndërprerë plenare për të diskutuar. Në seancë ishin të pranishëm përfaqësues të institucioneve të interesuara, si nga Kuvendi, nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, Avokati i Popullit dhe Partia Bindja Demokratike. Gjithashtu, është edhe kryebashkiakja e Shkodrës Voltana Ademi, e cila ka bërë dhe kërkesën në kushtetuese. Kujtojmë se Komisioni Venecias u shpreh se gjykata kushtetuese nuk mund ta ketë në kompetencën e saj gjykimin si antikushtetues apo jo një proces zgjedhor si ai i zgjedhjeve vendore të vitit 2019, por kjo nuk e pengon që të ushtrojnë kontroll mbi legjislacionin zgjedhor. Komisioni Venecias la në fuqi zgjedhjet e 30 qershorit dhe nuk këshillon të gjykatën kushtetuese që t'i përsërisë zgjedhjet e 30 qershorit. Ndërkohë, kujtojmë se 6 bashki janë pa kryetar dhe majoranca nga ana saj është prerë gatshme për një përballje të parakoshme elektorale lokale me demokratët. Presidenti Ilir Meta deri më sot ka refuzuar të dekretojë një datë për zgjedhje në këto bashki, të cilat humbën kryetarin rrugës, pasi nuk pranonte të njëjtë 30 qershorin, por Partia Socialiste pret që presidenti të ndryshojë qendrim pas vendimit nga gjykata kushtetuese. Në 6 bashki pritet që të zhvillohen zgjedhje të parakoshme lokale në Shkodër, Durrës, Vorë, Dibër, Rrogozhin dhe Lushnjë. Nga 6 bashki, Shkodra është e vetmja që drejtohet nga një kryetare me mandat të përfunduar kushtetues, pasi Voltana Ademi vendosi të qëndrojnë në detyrë, ndërsa në 5 bashkitë të tjera vijojnë punën me kryetar të komanduar.